Kontrolli I lartë I shtetit kallëzon në prokurori, zhdrejtori I përgjithshëm të autoritetit portual Durrës, së bashku me katër zyrtarë të këtij institucioni. Por në njoftimin e zyrës së shtypit të Këshillit të Lartë të Shtetit, nuk jepet emri I zhdrejtorit të kallëzuar, ndërkohë që periudha e hetimit financiar daton nga 1 qershori 2010 deri në datën 31 tetor 2013. Referuar shkeljeve të konstatuara, vlera e fondeve të menaxhuara në kundërshtim me dispozitat ligjore arrin në vlerën 2.35 miliard lek. Abuzimet kryesore kanë të bëjnë me shkeljen e procedurave të prokurorimeve dhe sipërmarrjeve koncesionare. 350 forca policore të rënia e ndërhyrjes së shpejt kanë ndërmarrë një aksion për të shkatruar plantacione me lëndë narkotike në kurvelesh të Tepelenës. Deri tani janë shkatruar 25 parcela dhe janë arrestuar 20 persona të dyshuar si konservues të zonave me kanabis. Në operacion u përdorën 5 autoblinda dhe një numër I lartë mjetësh të tjera policore. Banorët e zonës kanë shtënë me armë në drejtim të policisë, por nuk ka pasur të lënduar. Ky aksion erdhi nga mikqyrja e zonës nga ajri për të identifikuar plantacionet me lëndë narkotike, një nismë marrë nga policia shqiptare në bashkëpunim me policinë italiane. Në lidhje me operacionin, Ministria e Brendshme është rezervuar të jap detaje, sepse aksioni nuk ka përfunduar. Dritan Dajti I ka vënë zjarrin qelis ku ishte transferuar pak pas mesnate. Pas kërcënimeve që Dajti I bëri gjyqtarit Mulkurti gjatë një seance gjyqësore, ai u transferua në burgun 313, por në shenjë proteste ndaj transferimit, ai ka djegur batanie duke I vënë zjarrin qelis. Sipas Dajtit, burgu 313 kishte kushte më të këqija se burgu 303 ku ishte më përpara. Zjarri mund të ishte përhapur në të gjithë burgun, por falënderimi I guardianëve, zjarri është shuar dhe situata është normalizuar.